I kam dy çuna, njoni nga këta kam me më marr hakun. Dy çuna, katër nipa. E di. Jo nipa kështu, nipa kot, çuna motre. E di e kozak, po mund të jetë ndonjëri që ka 7 çuna edhe ka rrit me mjekra, valla. E, po ata që kam unë s'kan fëmijë fare, vari kari. Atyre s'ka askush që ja merr hakun. Dy kalamaj kam o guç, dy çuna, dy gambo. Kozak me lën hasmëria. Dy çuna i kam rëp, murre me dy kalamaj, kam dy kalamaj, kam dy çuna. Ja shin motrën për murë. E di vlla, po nuk është jeta ajo me i lën hasmëri e Vladit, vlla. E, po tani jeta këto është, kështu është, jeta është sprov. Është mirë me i lënë në një pasuri. në një Guç, darkë. jeta është sprov. Jeta është sprov. Nuk të jemi të përhershëm. Jeta sprov. Guç do vdesim i ditë. Asi gjë s'kena me marrë me vete, Guç. Po a mirë kozak. Kam shef me të pa Guç në botën tjetër, me të pa aty. Se në këtë botë, s'ma hamina se do shifnë. Unë edhe ti. Në këtë botë i orë. Po s'kemi ndonjë problem, ne kemi. Jo, jo, problem s'kena, po them me u pa kështu. Do zoti shifna në botën tjetër, pa blokër. Tu ne tani me një cep të dy. Aktiv jam, vlla, 24 orë në qarkullim, edhe klubve dal natën vetëm. Me edhe unë vetëm jam, në çdo ditë jam. Nëna motrë thot, Hajde se Gloku, unë ngrit live i bëjmë një lojë, hajde, hajde. Hajde se unë ngrit live. Po kush i shajti njerëz të Fabiot, më ta qift Fabio Dushku motrën ti që komentove. Unë Fabio e kam byra zero, pidh motra. Ashtu u dukin çik kozak. se. Jo, jo, se. Ma, ma kanë bërë, edhe më kanë lejuar, më kanë lishuar, e pastaj thej ju kam të qerë. Jo, jo, ka pas kardera, thash, i kanë lëshu, kurse unë s'ju kam bë gjë, o bablo. Jo, më kanë kap the, edhe më kanë lëshuar, edhe prap si prap u kam thënë ju qerë. Jo, jo, si kam, si kam Ju të qerë, nuk e di, vlla, ishin 1000 veta, unë kështu dëgjova, ene, tjerë Jo, pas- jo, jetu u bë intrig, bablo, ti, se nuk e Po, ngjova. ç'le të tërë keni thuar, kyçi intrig, kyçi intrig, po. Unë Fabio nuk e quaj, Okej, unë hajde Fabio se e kam quaj. dhe incizimin e, nxjerrim po tash, do ta dëgjosh me incizim. Jo, jo, po, nxirre. Okej, hajde se postojmë atë. Oh. Unë Fabion e kam shok edhe mik, edhe kur i them dikujt Kenzo, what's shok e good, mik, bro? Man? Thank you for joining my live, bro. Bless, Kenzo. ti ruhu për vete o guçër. Për çfarë, vlla? Unë s'kam hasmëri aq feo si. O, kujton ti se s'ke rëp, të hasmi të venë gjumë, ta kesh nga ky pjesësome. Po vlla, unë vetëm Hasmit, unë problemet njohe këtu, kisha ishte po ta me shokët them, e unë po ta vjetër, them, problemet e unë mëdha. hasmit e mi i kam vënë krejt në gjumë. Nuk kam as i hasëm zgjut, janë krejt të flejt. Ke vënë Kur t'ju ti dali hasmën. gjumi, Po do t'ju qafë se- dali me pa taksi. Dale, E di dale. çfarë do të Hiqja- thot pa ai, taksi. hiqjani- Hiqjani pak të save mi kozaku, t'ja shikojmë çik sy. Po çuna, gjuni në një gjë, ja tregoj unë një gjë. Gjuni një gjë nga kozaku njerëz t'ja shikojmë çik sy. Po. Po thot që ka heq hasmat i kanë gjumë ky. Unë i kam hasmit, i kam vënë në gjumë, pa blok. Por S'ma se jon po hasmë. flen, po flen gjumin e lehtë se e din që si e dëmshëm. Ah, i kam lënë në gjumë, i kam lënë në gjumë. Po hajde një çik, dale të shikojmë. Ti ru, ti ki menin. Duru e mund. Po ti ke, a ke problem më shok, edhe ti ke shajt njerëz këtë botë. O kozak, e di qysh jam tani në këtë gjendje apo. E di si Si? kam 7 orë të shtëpisë. I palosi do. E, Pa, po pa, të erdhën pa, ta tregoj unë ty është 7 edhe 8. Këtë moment që jam tani i Mos u 7, di si i bëfsh, palosi. mos u bëfsh, o vlla im, mos u bëfsh për objektiv, se po u bone nuk shpëton dot. Objektiv, o kam qenë unë Objektivi objektiv miletit. në këtë platformë. Unë i kam një 3-4 objektiva të mi. Po, Edhe- po, prit, unë po them një gjë, o kam qenë unë objektiv në këtë platformë e tek pu, Po ti e ke kërku vet o, objektivin. dale një çik, dale pak, dale. Se ti dehesh e thua më falë se të shava nga rob të isha i deu. Po, po, ja ku e kam Okej. pirën këtu. unë. Alright, Alright. nice. Tani di një gjë, është njeri që njoh unë, që thot, ore vlla, mirë ishe i deur, po sikur kam qef t'jape një hu me këtë demen tënde që ke, sikur ta kujtosh një çik, ta mbash mend. Po mirë, po e pati shansin Edhe me edhe çka rastin. po e shikoj radhën. unë, koza, ti nuk i ke kockat për hu, vlla. Kockat e tua s'mbajnë dot hurin, vlla, ta them unë falas. Nuk po të shaj, nuk po të injoroj, vetëm po të them vërtetën. Po ti e ma hunin në shok? Jo mbaj hurin vlla, po jam i gatshëm vlla. Ka rrit jeta me vujtje mua. Po edhe unë kam si se ma kam unë drunin, po ku ka njeri, po, po të erdhi druni me hëngër ke për ta majtër, s'ke ku shkon. Ku? Okej bro, ruhu se mu ndodhi 2, 3. Nënë motër, nu nuk, or ti shoku, po ça me u rujtu? Ndodhi Po bishe, një sekond, unë nuk merrem as me intriga, as me dallavere, as i bi kujt në qafë, as ngacmoj njeri, as bë. Kush më ngacmon e kush më bjen qafë, kush më ul me rëp shpije, kush më shan, po nuk e lej mër dhe unë asi gjë mangët. rë. Pidh cëmës. Okej vlla. Unë një Aman, gjë kam vënë, dikujt. unë një gjë kam vënë re. Unë jam rrit sistemit burgjeve, jam rrit jashtë shtetit. Po një gjë kam kuptuar nga ky platform kozak. O kam një fis o kozak, po e di sa të fuqishëm që janë. E me qa ka ndodh këto herët e fundit vlla, janë mërzit një çik. Ashtë Ishin i këta që komentojnë kështu emra o çuna, nxirrini jashtë, bllokojini të Ashtë gjithë. mërzit ai shumë ai fisi që kam ata kushërin, daj. Janë mërzit ai Po shumë pse që po këta tonët sulmojnë. a nuk janë mërzita? Edhe ata sikur fan, nuk është mirë me ndjek sherre, fan. E di ça më fan mua, kozak. Hmm. Nuk është mirë me ndjek sherre, fan. Ne jemi tipa që kemi qef me ulë në tavolinë. Se ti nipçe më fan, ke vuajt shumë nëpër burgjeve, sikur si e mësuar me traditat e tavolina. E sikur duan të mulin tavolina me... Ata e din që unë i kam mbyll sherret, se unë kam kërkuar ndjes, isha pa qef, ndroj jetë babaj, po ata sikur kanë këmbgul me mul me një 2-3 veta. Më kupto pak mirë, po ta them, e nuk e përmend me këtë muhabet. Ata kam këmbgul, kam me një tjetër, janë, kam sa, nga dy anti kam. E kam parë sa Mhm. gjëra kohës të fundit jam mërzit aq shumë, edhe janë kënaqur se i kam mbyll telashet, kam kërkuar ndjes. Po ata kam këngul që nja 2-3 veta duan të më ulin pak ballë për ballë me ata. Po them fisi se unë nuk jam rrit që njifja kush isha, nuk e dija që kisha çilkisha vërdall. Unë vetëm dija këto dy, dija në një biçak, në një bris, në një gjë, nuk dija shumë. Po ata tani sikur janë fiksuar te një 2-3 veta. E merrni pak këtë, mbajeni për mendim pak, për këtë beharin inshallah. njerëz. E ata duan të më ulin ballë për ballë, më kanë thënë, sherri nuk është i mirë nipçe, të keqen xhaxhi njeri, kushëriri, kanë thënë nuk kemi qef sherre, ne kemi kaluar shumë vujtje, shumë fukalliqe. Kemi qenë fukare një jetë të tërë. Po dije një gjë, ne nja 2-3 veta kemi qef t'i ulim ballë për ballë teje, fan. Gucci më thirrën. Se e ke merituar ve emrin, fan. Edhe do të mësojmë pak me traditat e tavolinës tonë. Se ti e rrit në jashtë shtetit, mërgimit, burgjeve, s'ke pat këto shanse, e ne duam të më mësojmë, duam të më mësojmë me nja 2-3 veta që ti di këto ue veprime për të ardhmen, që Mase bëhem edhe unë t'ja jap trashëgimtarëve. E inshallah vlla po pres, nuk e di çil kanë zgjedhur. Po kam qef t'i mësoj traditat dhe unë vlla. Se në fund ditës shqiptar jemi kozak. Edhe unë kam sa rrenja shumë të thella në këtë dynja. Po kismet. Me ndihmën e Zotit, po. Se kjo jetë kështu është çik. Moderatora, hiqini këta kështu më bu, që bëjnë komente pa lidhje. Bllokoj se s'kam s'kam nevojë fare as as t'i kem këta njerëz. Po ti the për dy fëmijët vlla nuk është mirë me i lënë telasheve fëmijëve. Sidomos me u acaru nga ana e internetit me njëri tjetrin. Nuk janë të mira. Bë moderator t'i pastroj. Një sekond, po i këtë marrë antiplumin unë, vlla, se mbase vinë, provojnë të më gjuajnë, më lëndojnë një herë, pastaj para se të marrin peng se. Më futen paranoja tani e pastaj. Ta vesh antiplumin unë apo mos ta vesh? Rob me ra në njonit në qafë edhe peng të marrin në guça, e di këtë jo. Po më thonë kush ot kozak je i zoti? Po më thonë ta them këtë gjë, je i zoti, leri pasuri, jo as mëri.